Agencia Statistikave të Kosovës në publikimet e saj të fundit ka bërë të ditur se indeksi të rësishëm i çmimeve të importit në Kosovë ka pësuar ngritje për 5.2% në tremujorin e partë të këti viti, krasuar me vitin e kaluar. Për Partin Demokratike të Kosovës, statistikat të tila tregojnë thellim të krizës ekonomike në Kosovë. Kriza ekonomike po thellohet, qytetarët dhe familjet kosovare po varfrohen, shporta prodhimeve të konsumit gjithashtu po pakohet. Stavileci thot se për përmirësimin e kësaj gjendje, qeveria e Kosovës nuk është duke ndërmarë hapat konkret. E qeveria, pushteti, po vazhdojnë të struken dhe të vështrojnë krizën nga jashtë, pa ndërmarë masa konkrete, ekonomike dhe fiskale, me të cila do të zbusnin këtë rendim të jetesës së qytetarëve dhe të familjeve kosovare. Si pas ti, për evitimin e kësaj situate, vendet e rajonit mund të shërbejnë si shembull i mirë qeverisë. Me qenë se nuk po ka vizion, më pakta që mund të bëj është që të imitoj qeverit e rajonit dhe ato europiane që po udalin në ndihmë qytetarëve me masa konkrete. Ndërkaq, PDK-ja vazhdon të qëndroj mendimit se heqja akcizës dhe të vëshës për një periudhë të caktuar janë dy prej veprimeve të cilat do ndikonin në përmirësimin e situatës ekonomike në vend.